duket që u mënua me ta bëni për mbledhje këtë qartë të takimit deri këtu. Nuk di çka me thonë më shumë. Propozimin që kemi dhënë ne, shumica e partive tjera në fakt shqiptare, është ky. Largohej atij komisioni antikushtetues, hajde ktheu të votimi i hapur i kandidatës kanë dushete. Nëse s'ndodh kjo, unë nuk shoh mundësi me pas rrugë përpara. Në seancë morën pjesë gjithë, se neve qytetarët na kanë votuar me qenë deputet edhe me orë seancë. Unë mendoj që vetë mbajtja e takimeve është pozitive, përkundër që ishte një grup i madh, krejt partitë që kanë qoftë një deputet, qoftë 2 deputet, qoftë më shumë deputet. Ma pozitive kish me qenë nëse zoti Kurti kish kuptuar që përgjegjësia e tij është më e madhe se gjithëve, dhe që veç atina ekskluzivisht atë gjykimi, veç grupit më të madh parlamentar ekskluzivisht i ka dhënë detyrim për me gjetë konsenzusin e kompromis. Nuk na ka kërku neve as konsenzusin me arrit as kompromisin ati. Por kompromisin nuk arrihet, as arrit as njëherë në kalume, s'ka mu arrit as të ardhmen, kur vjen të edhe njerëve thu qështu, a qështu qësh po dëni. Nuk ka kompromis me thonë qërse nëse kjo kandidatja jonë si merë 61 vota tërheket. Për me që sharake, nëse lidh fjallën kompromis edhe qatë propozim që kemi dëgju dje. Që shë kompromis qërë që nëse nuk zgjedh, na unë s'dalë mo. Në me, ne. Kompromis që kjo? Kompromis është, qëka ju kemi thonë ne, as një obligim se kemi me ta votu kërkan, as nuk e kërkan gjykata kushtetuese prej neve me ta votu kërkan, as nuk jemi detyruar, as të obliguar, as kemi përgjegjësi. Por, me qenë se e ke bloku vendin, po ta japim një mundësi. Që kjo është kompromisi jonë? Jo ministrat, po dikën tjetër. Po, duket që nuk e ka të qartë fare, as përgjegjësinë që e ka, e as rrezikun që është duke e jallon vendit, blokadën hiç se hiç, e kompromisin se kupton kështu ashtu, se se ka kuptuar as të kalumen. Po, urdhë. Thatë që ju nuk po mundeni me Ervin Kurtin, a keni shpresë kush mundet me Ervin, duke logjikë të thatë që presin me dhënë zëhyrjen e presidentës. Edhe çka u paralajmëroni kur po thoni që keni marrë projektin se si ne veç, cili mund të qenë në tim. Shikoni, nuk është çështje e shpresës, a mujmë me bind, as mujmë me bind. Është çështje e përgjegjësisë. Njëri ja ka përgjegjësi, as ka përgjegjësi. Këtu shihet që përgjegjësinë ndoshta e sheh ndryshe zoti Kurti, po sot nuk më duket përsëri që është i përgjegjshëm në raport me barrën që ka edhe me situatën cilën ka sjell vendi. Ne kemi qenë qysh herët parë, ndoshta që kemi bërë ftesë presidentës që ta luaj rolin e vet si garantuese funksionimit të institucioneve kushtetuese. Është marrë një takim, po besoj që ka hapësinë edhe për veprime të tjera. Nuk më takon sot me i thonë që mos më duk pastaj që ndoshta ka thonë kë i pari i dyti, këtu s'është çështje protagonizmit, po besoj që presidentja ka hapësinë dhe mund të luajë rol edhe në fazën e ardhshme. Edhe cila ishte pyetja tjetër? Si do të marrni përgjigje? Çka paralajmëroni çfarë do? Unë besoj që kushdo që shkel kushtetutën, automatikisht është përgjegjës për shkelje kushtetuese, çush kanë qenë edhe ata të kaluamën të ardhmen në raste të caktuara. Besoj që një gjë e tillë në një formë ose tjetër ka me u verifiku prej vetë gjykatës kushtetuese. Se nëse kemi përpara krejt bashkë një tekst, e shumica dërmuese e ekspertëve, profesionistëve, profesorëve, partive politike, ekspertëve të drejtësisë së çështjeve legale, po edhe qytetarëve në përgjithësi, deri te studentët e juridikut e lexojnë që është shkelje kushtetuese, ndryshimi i renditës dhe kë komisioni për votim, e tani e ki edhe këtë partinë në pushtet, që kanë qenë janë të parë, që thonë jo nuk është. Mendoj që në rrugës e tjetër ka me u gjetë, edhe ka me u imponu, pe kujdo që e parashet lizi dhe kushtetuta, që me përfundu dhe një herë gjykatë kushtetuese kjo landë, ose një landë në gjajshme. Nesër ka shkelje kushtetuese absolute nëse qoftë një deputet e qënë dorën me votuat komision. I pari që bën shkelje është ai që e propozon, kryesuesi i seancës. Nëse nesër prapë lexon skenarin e njëjtë, në momentin që thot po e çesin votim,
ai bën shkelje të kushtetutës. E tani edhe kushdo tjetër që voton. Faleminderit shumë.